10 gjëra që mund t'i bëni falas në Dubai. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Dubai është huj blu, plazhe me rër, palma dhe safari në shkretëtir. Është vendi për të bërë pazar derisa të bini dhe të kënaqeni me ushimin gustator. Ka kaq shumë për të bërë këtu saqë do t'ju mbajë të zënë gjatë gjithë ditës, pavarësisht sa vjeç jeni. Sporti, pazari, teknologjia etj. Dubai quhet një nga qytetet më të shtrenjta në botë dhe me arsye të mirë. Arkitektura ultramoderne, makinat luksoze kudo dhe ishujt e krijuar nga njeriu mund ta bëjnë të duket sikur vetëm njerëzit e pasur mund t'ia dalin këtu, por kjo nuk është e vërtetë. Ka mënyra për të përfituar sa më shumë nga qëndrimi juaj në këtë qytet spektakolar falas. Një shikoni shatërvanin e Dubai. Mund të shkoni në The Dubai Mall për shfaqjet ditore të shatërvanit të dytë më të madh të vallëzimit në botë, i vendosur në liçenin Burj Khalifa të krijuar nga njeriu, pranë ndërtesës më të lartë në botë. Me lartësinë e ujit deri në 140 metra, sinkronizimin e dritave dhe muzikën që tingëllon përreth, është vërtet një përvojë magjepse. Mund të arrish atje me metro në Dubai. Stacioni Burj Khalifa Dubai Mall. Këshill profesionale, kapni dy performanca nëse do të bëni video të shatërvanit me koreografi të përsosur për Snapchat ose Instagram. Mbajtja e telefonit para jush nuk do t'ju lejoj të shioni aq mirë. Dy sok Madinat Jumeira. I projektuar si një qytet tradicional arab me tezga, butik, kafene, dyqane aksesorësh për shtëpi, marka luksoze dhe mbi 24 restorante të shkëlqyera, sok Madinat Jumeira ka një pamje e përsosur. Me një pamje të Burj Al Arab Jumeira dhe rrugëve ujore, kujtë do të përqente të shëtiste në për treg dhe të klikon të foto të shumta. Me gjithë se nuk ka qasje të drejt për drejt në Madinat Jumeira me metrë të Dubajt, nuk është larg nga stacioni FGB, kështu që mund të merrni një taksi prej andej. 3. Kampi. Al Qudra është një vend kampingu paqësor i kompletuar me një liqen të vogël dhe rosat në të vetëm 40 minuta në lindje të qytetit të Dubajt. Në muajt më të ftohtë, merrni miqtë tuaj, një tendë, furnizime të tjera dhe shijoni një fundjavë super të mrekullueshme, pa pasur nevojë të shqetësoheni se mos do t'ju prishin të nesërmen. 4 filma në nyje. Shikoni një film të suksesshëm të ulur mbi një qese gjigante të dielave nga ora 20:30 në AFI Pyramids Rooftop Gardens në Old Metha. Nuk kërkohen rezervime. Dhe po, ushimet më të mira do të jenë gjithashtu brenda mundësive tuaja. Nuk bëhet më mirë se kaq. 5 kite në plazh. Jeni të dhënë pas sporteve ujore apo thjesht uleni dhe pushoni në plazh? Kite beach është një opsion i shkëlqyeshëm në çdo mënyrë. Mund të marrësh me qira pajisje dhe të nisësh drejt ujërave ose të shikosh çift surfistësh dhe të shijosh një pamje të bukur të Burj Al Arab ka edhe zona lojrash për fëmijë. 6 Muzeu i Dubajt dhe Kalaja Al Fahidi. Kjo është për dashamirët e historisë. Muzeu i Dubajt, i vendosur në Kalan Al Fahidi, thuhet se është ndërtesa më e vjetër ekzistuese në Dubaj. Vendndodhja është e mrekullueshme sepse është afër përrojt të Dubajt dhe sokrit të vjetër, të cilat janë vende të shkëlqyera për të ecur, vëzhguar dhe shkrepur foto. Zona përreth muzeut ka shtëpi të vjetra dhe tregon mënyrën tradicionale të jetesës. Tarifa e vizitës të muzeut është 3 aen. 7 dune bashing. Bëni miq që zotërojnë automjete 4x4 dhe jeni gati. Gjirot në shkretëtir janë diçka që duhet të përjetoni kur jeni në lindjen e mesme. Sa po ta kuptoni, është tepër argëtuese. 8. Obori dho. Anijet tradicionale me vela ose lundrat janë padyshim të denja për fotografi. Drejtohuni drejt rrugës Al-Kail dhe së shikoni përpara busines Bay Crossing në Old Metha për të ecur rreth një obori të anijes dhe shkrepni foto. Është magjepse se të eksplorosh oborin e Al-Jadaf dho. 9. Parqet. Parqet si Parku Zabel, Parku Mushrif etj. Janë të bukura me shumë gjëra për të bërë si qiklizmi, shfletimi falas i fi, stërvitja dhe noti. Ato janë gjithashtu të shkëlqyera për festa. Gjithashtu, ambienti është më i freskët fal pemëve të mëdha e të bukura. Ju gjithashtu mund të shkrepni disa fotografi të mrekullueshme, veçanërisht në maj, kur pemët në parkun Zabel kanë nuanca të mrekullueshme portokalli, të verdha dhe jeshile. 10. City Alk. I projektuar për të dukur si rrugët urbane evropiane të mbushura me kafene, restorante dhe dyqane të stilistëve, City Alk është shumë breslënës për të thënë të paktën.
është e përkryer për një shëtitje në natyrë dhe për të shkrepur fotografi të shkëlqyera, sepse temperatura është e kontrolluar dhe ka gjithmonë një vend për të ngrënë afër. Ndodhet në Jumeirah, 4 minuta me makinë nga qendra e Dubajit. 11 jebel hafed. Mund të jetë mjaft të shtrenjtë për të parë botën nga maja e Burj Khalifa, por mos u dëshpëroni. Shkoni më lart se kaq pa shpenzuar një dirham. Bëni një udhëtim rrugor në majën më të lartë në Emiratet e Bashkuara Arabe në Al Ain. Jebel Hafed është 1249 metra i lartë dhe pamjet janë të mahnitshme. Më mirë akoma, parku i gjallë poshtë majës me një burim të nxehtë do të kthehet në një nga pikat tuaja të preferuara në vend, faktike.com. Kjo listë dëshmon se jo gjithmonë duhen shumë para për të shijuar një qytet apo vend. Thjesht bëni disa kërkime dhe do të keni një përvojë të paharrueshme.